Ndjehemi nderuar të përshëndes fillimin e konferencës shkencore jubilare Java Albanologjisë që organizon Instituti Albanologjik i Prishtinës. Albanolog të shquar shqiptar dhe të huaj gjatë ditëve të konferencës do të kenë rastin që të ndajnë me njëri tjetrin arritjet nga gjuhësia, etnologjia, folklori, letërsia dhe historia e shqiptarëve. Tashmë Java Albanologjisë është bërë një traditë e bukur dhe uroj që ajo të vazhdojë gjallë dhe e larmishme edhe në të ardhmen. Në termin e albanologjisë janë përmbledhur dijet nga disa disiplina shkencore që kanë të bëjnë me gjenezën, historinë dhe kulturën e kombit shqiptar. Si e tilla ajo ka nisur si interesimi shkencëtarëve të huaj si Gustav Mayeri, Georg von Hahni, Jakob Philipp Falmerajeri, Norbert Jokli e të tjerë me çështjen shqiptare. Për ta çështja shqiptare kryesisht kishte të bënte me përcaktimin shkencor të origjinës e historisë kombit shqiptar dhe të gjuhës së tij, si dhe vendet që kjo e fundit e zinte në mozaikun e gjuhëve indo-evropiane. Dija fillestore albanologjika e shekullit 18 dhe 19 ndihmoi shumë në zgjimin kombëtar të shqiptarëve në gjysmën e dytë të shekullit 19. Relindësit tonë të shquar, midis tyre nga Vëllezërit Frashëri e Pashkovasa e deri tek Fajkonica e Fanoli i shfrytëzuan arritjet shkencore të albanologjisë për të krijuar orientimin ton kombëtar dhe për të hedhur poshtë pretendimet jo shkencore dhe propagandën raciste të shovinistëve fqinj. Për lindësit ton çështja shqiptare do të thoshte përcaktim i origjinës së kombit dhe gjuhës, përcaktim i shtrirjes territoriale të shqiptarëve, shkrim i gjuhës shqipe me një alfabet unik, por edhe themelim i shtetit kombëtar shqiptar. Në këtë mënyrë albanologjia të shqiptarët lindi si një dije aktive e luftarake, e lidhur ngushtë me ngritjen e vetdijes kombëtare të popullit tonë. Ajo ishte pjesë e përpjekjes për të mbrojtur të drejtat dhe interesat kombëtare të shqiptarëve në Ballkan. Pra, mësoheshim për veten që të mbroheshim më mirë. Kjo përpjekje vjoj edhe në shekullin 20. Ne jemi dëshmitarë së Akademisë dhe Institutet Shkencore në Jugosllavi përpunuan tezat e gjenocidit kundër shqiptarëve. Prandaj, katedrave të gjuhës, etnologjisë dhe historisë shqiptare në Tiranë dhe Prishtinë ju desh që me gjuhën e shkencës të argumentonin se shqiptarët nuk ishin të vonshëm në Ballkan, se populli shqiptar kishte historinë e tij krahas popujve të tjerë të Ballkanit dhe se kultura shqiptare ishte pa që veçantë sa dhe kulturat e popujve të tjerë në Ballkan e në kontinentin tonë evropian. Gjithsesi ne jemi krenar që plejada e albanologëve shqiptar, duke filluar me Kristoforidhin e deri me Selman Rizën, Eçrem Çabejn e Idriza Jetin, Stavros Skëndin, Anton Berishën, Alex Budën, Anton Qetën, Shaban Demirajn e të tjerë, nuk ka pasur një qasje përçmuese apo denigruese ndaj kulturave dhe historive të popujve fqinjë të shqiptarëve. Sot, dija albanologjike ushqehet nga disa institucione kërkimore shkencore në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë të Veriut dhe në vende ku veprojnë e jetojnë studiuesit e gjuhës, letërsisë, kulturës dhe historisë shqiptarëve. Albanologjia nuk pengohet më nga kufizimet politike që ekzistonin gjatë regjimeve diktatoriale. Tani komunikimet midis studiuesve shqiptarë dhe albanologëve të huaj janë të pandërprerë dhe zhvillohen normalisht. Kërkimi shkencor për gjuhën, letërsinë, etnologjinë, historinë e folklorin zhvillohet sipas vokacionit të studiuesve dhe teorive e argumenteve të shkencës. Sikurse e dëshmojnë edhe tematikat e javës së albanologjisë ndër vite, albanologjia i përgjigjet sfidave të kohës, si për shembull po e shoh në këtë programin e sivjetshëm, janë përfshirë ndryshimet që mund të kenë pësuar ritualet tradicionale përgjatë periudës pandemisë COVID-19, ku kontakti fizik dhe grumbullimet e njerëzve përfshirë për dasma e morte ishin rreptësisht të ndaluara.
dhe ku veshjeve tradicionale apo rituale u duhej shtuar edhe maska e cila mbulonte një pjesë të fytyrës. Më duket me interes aktual edhe interesimi për historikun e zehtarisë në Kosovë, në kohën kur ne po ndërmarrim hapa institucional për rivitalizimin e këtij sektori ekonomik, kaq të rëndësishëm për rritje dhe aq strategjik për të ardhmen. Duke ditur rëndësin kombëtare të albanologjisë, si qeveri përmes Ministrisë Arsimit kemi kontribuar në vazhdimësi në mbështetje të saj. Muajin e kaluar kemi përkrahur organizimin e seminarit ndërkombëtar për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare, i cili mirëpriti studiues e albanolog nga 14 vende të ndryshme të botës. Me qëllim të stimulimit të rinjve për të orientuar drejt albanologjisë, para 2 muajve e morëm edhe vendimin për të ndarë bursa bachelor dhe master për studentët që vijojnë programet gjuhë shqipe dhe letërsi shqipe në Fakultetin Filologjik të Universitetit të Prishtinës. Fal kësaj, në këtë vit akademik, numri aplikimeve në programin gjuhë shqipe nga 20 sa ishte vitin e kaluar, tash është 105. Në letërsi shqipe nga 6 sa ishte vitin e kaluar, tash është 79. Kemi nënshkruar një sër marrëveshjes me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit të Shqipërisë për mbështetjen në projekte të përbashkëta hulumtuese. Në bashkëpunim me Shqipërinë jemi duke realizuar projektin madhor në albanologji Enciklopedia Shqiptare, vepër me karakter hulumtues dhe promovues me 10 vëllime, projekt i cili pritet të zbatohet brenda periudhës 5 vjeçare. Studiuesve u uroj punë të mbarë në këtë javë albanologjike. Në emër të qeverisë së Kosovës e përgëzoj Institutin Albanologjik të Prishtinës si mikpritës të kësaj vëmëtarie të përveçme dhe premtoj se mbështetja jonë nuk do t'ju mungoj as njëherë as në të ardhme. Faleminderit. E falenderojmë kryeministrin ton, shkëlqësinë e tij, zoti. E java albanëgjisë është padyshim aktiviteti më i rëndësishëm shkencor i Institutit Albanëgjik. Deri më tani janë realizuar 14 edicione, ky është edicioni 15 që po mbahet si vjet. Pra është edhe një mini jubile. Themelimi i këtij aktiviteti shkencor është bërë sipas parimit që secila nga 5 degët e Institutit Albanëgjik të organizon nga një sesion shkencor. Temat e sesioneve caktohen në fillim të vitit, përfshihen në planin e punës. Gjithashtu Instituti Albanëgjik nuk mund të organizojë edhe konferenca edhe me një temë bosht për të gjitha disiplinat albanëgjike, sidomos me rastin e përvjetorëve të rëndësishëm që lidhen me të kaluarën dhe kulturën shqiptare. Përveç punonjësve shkencorë të Institutit Albanëgjik, ftohen edhe albanolog të dëshmuar nga bota dhe trojet etnike shqiptare. Deri më tani janë botuar materialet e 13 viteve të javës së albanologjisë, kurse edicioni i 14 është në fazën e përgatitjes për shtyp. Pra janë botuar rreth 12.000 faqe dhe gjenden e duart e lexuesve. Tani me lejonit t'i them dy fjalë për konferencën e si vjetme, edicionin e saj të 15, që si kundër mund të shihet në program, do të jetë përbërë nga 5 sesionet të disiplinave albanologjike, ku do të marrin pjesë 92 studiusë albanologë nga Kosova, Shqipëria, Macedonia, Veriut, Mali, Zi, Bulgaria dhe Hungaria. Edhe në këtë edicion të 15, që do të mbahet në 3 ditët në vazhdim, janë paraqitur 5 sesione shkencore të ndara sipas disiplinave albanologjike. Po ashtu besoj se pas një distance kohore, vlera e këtyre punimeve shkencore do të jetë akoma më e madhe. Java e albanologjisë është aktivitet të jetë i rëndësishëm për institutin tonë, duke qenë se për 15 vite më radh mblodhi mes nesh rreth 100 studius në çdo edicion, të cilët u prezentuan me kërkimet dhe gjetjet e tyre, u diskutua për çështje me rëndësi jetike për albanologjinë dhe u debatua për ide e teza të ndryshme akademike. Këtë vit e mbajmë edicionin e 15 të saj, edicionin jubilar, dhe jemi përpjekur të bëjmë më të mirën e mundshme që ky jubile të zhvillohet për sëmbari. Numri 15 i vjetëve shënon një mosh të re, mosh rinore, dhe ne besojmë që ky aktivitet do t'i bëj shumë më shumë vite se kaq, duke mbetur me shpresë që gjeneratat që do të vinë pas nesh ta shënojnë dhe festojnë edhe 150 vjetorin e saj.